se vini në edicionin e orës 15 këtu në Top Channel, shohim titujt kryesor. Pasi ore nis takimi mes kancelares Merkel dhe dy kryeministrave të Shqipërisë dhe Maqedonisë. Këto janë takimet e para të atij që mund të quhet Samiti i Berlinit për Ballkanin Perëndimor dhe që organizohet nga kancelaria Merkel dhe presidenti francez Emmanuel Macron. Në fokus është Ballkani dhe veçanërisht Kosova. Arta Marku dorëzoi kandidaturën për krye prokurore të përgjithshme. Krye prokuroria e përgjithshme e përkohshme është e katërta ndër njerëzit e drejtësisë që kanë kandiduar për këtë post, të cilin ajo e mban që prej dhjetorit 2017. Marku do përballet në këtë garë me 3 rivalet e saj që shpallën kandidimin më herët. Aleatët e Partisë Demokratike janë bërë bashkë në një nisëm që kërkon shtensionimin e situatës politike. Nisma e tyre e ka dhe mbështetjen e Bashës. Të vegjëlit e koalicionit të opozitës kërkojnë që Rama dhe Basha të flasin dhe gjejnë zgjidhje për krizën. Gjithashtu kërkojnë edhe angazhimin e presidentit Meta. 2 kushërinj u vranë në një përleshje me armë në Laç. Policia po kërkon 3 persona për vrasjen e Mikel dhe Jani Jushit, të cilët nuk u mbijetuan plagëve me armë zjarri dhe humbën jetën sapo mbërritën në një spital në Tiranë. Një grindje mes tyre dhe 2 vëllezërve që po kërkohen nga policia rezultoi fatale për të rinjt. Pas një ore nis takimi mes kancelares Merkel dhe 2 kryeministrave të Shqipërisë dhe Maqedonisë. Këto janë takimet e para të atij që mund të quhet Samiti i Berlinit për Ballkanin Perëndimor dhe që organizohet nga kancelaria Merkel dhe presidenti francez Emmanuel Macron. Fokusi i këtij samiti do të jetë Kosova, nga ku do të tentohet eksplorimi i rrugëve dhe mundësive të reja për të rinisur dialogun e bllokuar mes Prishtinës dhe Beogradit. Ndërkohë, gjatë takimit kokë më kokë me kancelaren Angela Merkel, kryeministri Edi Rama pritet të kërkojë mbështetje për çeljen e negociatave për antarësim. Në Berlin ndodhet i dërguari Top Channel Muhamet Veliu. Atëherë, Muhamet, cila është agenda e samitit ku marrin pjesë 6 shtete nga Ballkani Perëndimor? Genta në ndajnë edhe 2 orë nga nisja e samitit të Ballkanit Perëndimor, i cili organizohet nën kujdesin e kancelares Angela Merkel dhe presidentit e Francës Emmanuel Macron. Të gjithë kryeministrat dhe disa president të ftuar pas 2 orëve do të hyjnë nga kjo derë për të mbledhur bashkë në të samit të rëndësishëm për Ballkanin Perëndimor. Përsa i përket pjesëmarrjes, janë 6 vende nga Ballkani Perëndimor që kanë marrë ftesë për të marrë pjesë në këtë samit. Shqipëria përfaqësohet nga kryeministri Edi Rama dhe ministri në detyrë për çështjet e Europës dhe punët e jashtme Gent Sakaj, ndërsa Kosova nga presidenti Thaçi dhe kryeministri Haradinaj. Serbia do të përfaqësohet nga kryeministri Vučić dhe presidenti Vučić dhe kryeministria Ana Brnabić. Po ashtu nga Maqedonia e Veriut ftesë ka marrë kryeministri Zoran Zaev. Nuk kanë marrë ftesë për të marrë pjesë në këtë samit presidenti i Shqipërisë Ilir Meta, po ashtu edhe homologu i tij i Maqedonisë së Veriut. Për sa i përket agjendës, siç edhe Top Channel raportoi dje ekskluzivisht, janë 3 pika kryesore në tavolinë për të diskutuar. E para, vëllimet tregtare në rajon, nga ku pritet që kancelarja Angela Merkel dhe presidenti Macron t'i kërkojnë presidentit Thaçi e në veçanti kryeministrit Haradinaj heqjen e taksës me Serbinë. Si pikë e dytë janë raportet e ndërfaqësisë dhe mundësitë e pajtimit. Në këtë pikë do të eksplorohen mundësitë për rinisjen e dialogut të bllokuar mes Prishtinës dhe Beogradit, dhe si pikë e tretë është stabiliteti rajonal dhe vjelja e mendimeve nga të gjithë pjesëmarrësit në këtë samit se si duhet quar përpara dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit. Për sa i përket Shqipërisë, pritshmëritë e kryeministrit Edi Rama janë të mëdha. Ai do të kërkojë një mbështetje për sa i përket çeljes së negociatave për antarësim me Bashkimin Evropian. Pak më herët unë zhvillova një intervistë me kryeministrin Edi Rama këtu në Berlin, e ndjekim bashkë. Është një moment rikapitulimi i 5 viteve proces të Berlinit dhe risia është se jemi në një summit
gjermano-frances me kancelaren dhe me presidentin për të adresuar të gjitha aspektet e një procesi historik, si dhe për diskutuar për temat me një rëndësi dhe me një peshë të posaçme. Çfarë do t'i kërkoni kancelares Merkel dhe presidentit Macron? Lejonit ja u them mbas takimit, por sigurisht që për sa në takon do të fokusohemi tek ecuria e mëtejshme e Shqipërisë në procesin e integrimit evropian dhe padyshim tek dobëzshmëria për të afirmuar se Shqipëria meriton të hedhë hapin e madh dhe të shumëpritur të çeljes negociatave përndërëse. Nëse shikojmë agjendën, duket se i gjithë fokusi është Kosova, por çështjet e tjera në rajona do diskutohen? Në fakt, të gjitha çështjet janë të përfshira, por ka edhe një sesion të veçantë për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, ku pozicioni ynë ka qenë dhe mbetet shumë i qartë. Ne inkurajojmë dialogun dhe do të mbështesim pa rezervë një marrëveshje që ka mbështetjen e plot të autoriteteve dhe të përfaqësuesve të popullit të Kosovës, si dhe mbështetjen dhe garancinë e Shtetit të Bashkuar dhe Bashkimit Evropian. Muhamet, cilat janë ndërkaq pritshmëritë e presidentit Hashim Thaçi nga ky samit ku siç tham në fokus është Kosova? Do të veçoja dy genta. E para, rinisja e dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit, dhe e dyta, si çështje që pala kosovare ka në agjendën e diskutimeve, është liberalizimi i vizave. Presidenti Thaçi thotë se ky takim në Berlin nuk do të sjellë një proces të ri dialogu, pra fillimin e dialogut nga e para, po ashtu presidenti thotë se ai pret të mbështetjen nga Franca dhe Gjermania për liberalizimin e vizave, dhe nëse kjo nuk ndodh, thekson presidenti Thaçi, atëherë takimi do të jetë zhgënjyes. Po ashtu unë bisedova pak më parë edhe me presidentin Thaçi, le ta ndjekim çfarë deklaroi ai për Top Channel. Së pari vlerësoj angazhimin shtesë të kancelares Merkel, por edhe të presidentit Macron për zhvillimin e Ballkanit Perëndimor, por edhe për çështjen e Kosovës, relacionet e Kosovës me Serbinë, mundësinë e arritjes së një marrëveshje mes dy shteteve tona, por gjithashtu theksoj se nuk pres ndonjë mrekulli, do të jetë një takim rutinë, ndërsa nuk do të ketë as dialog, nuk do të ketë as negociata e lërë më ndonjë mundësi e ndonjë marrëveshje mes shtetit e Kosovës dhe Serbisë, sepse një marrëveshje e tillë dhe negociata mund të arrihen vetëm atëherë kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë prezente dhe udhëheqin procesin. A vini në këtë samit me një dakordsi me kryeministrin Haradinaj në ato çfarë do të bisedoni? Kosova vendi pavarur dhe sovran, kemi obligim kushtetues respektimin e kushtetutës dhe të ligjeve, dhe çdo angazhim që do ta kemi, natyrisht do ta kemi si vende sovrane me pozicione shumë të qarta. Unë ndroj pozicionin e korrigjimit e padrejësive që presheva me të vegjave në si bashkangjitjen e Republikës së Kosovës. Zoti president, shpresoni të merrni një mbështetje nga kancelaria ashtu dhe presidenti francez në lidhje me liberalizimin e vizave? Ne shpresojmë dhe duhet besoj që do të kemi një mbështetje nga Kancelaria Merkel dhe presidenti Macron për liberalizimin e vizave, sepse tek i fundi është një respektim i kontratës me qytetarët e Kosovës dhe institucionet e saj. Ne kemi implementuar gjitha dokumentet, gjitha kriteret. Nëse kjo nuk ndodh, do jetë atëherë një dëshpërim i madh dhe zhgënjim i madh i qytetarët e Kosovës me takimin në Berlin. Gjithashtu potencoj se presja e Kancelaria Merkel dhe presidenti Macron do të mbështesin fuqishëm iniciativën tonë për të dënuar gjenocidin e Serbisë të kryer 20 vite më parë në Kosovë. Muhamet, cilat janë komentet e medias gjermane për samitin? Ditët e fundit Genta ka patur një sër shkrimesh, sidomos në median austriake dhe atë gjermane përsa i përket këtij samiti. Gazeta Spiegel i ka kushtuar një analistë gjatë ku thotë se kancelarja Merkel dhe presidenti Macron duan t'i vënë vijën debateve të zjarrvënësve të rinj dhe etno-nacionalistë që kanë hedhur tezat e shkëmbimit të territoreve.
Megjithatë, kolega Irida Vasia në Tiranë ka bërë një përmbledhje të gjitha asaj çfarë ka shkruar shtypi për këtë summit, e ndjekim bashkë. Samiti I shumë diskutuar I Berlinit është pasqyruar gjerësisht në median gjermane me gazetën Die Welt që shkruan se Merkel po mbron trashëgimin e saj në Ballkan. Kryeministri kosovar Ramush Haradinaj mohoi më herët ekzistencën e një drafti të konkluzioneve të konferencës, ndërsa Die Welt këmbgulse kancelera gjermane e ka një synim të qartë dhe ai është të pengojë ripërcaktimin e kufive në rajon. Shqetësimi për një nga rajonet më të pastabilizuara të Europës është konstante e politikës së jashtme të Merkelit, që në fillim ajo ndoqi një politikë konsekuente në Ballkan. Berlini e kuptoi vonë se Vučići, me një fushat të zgjuar, ja doli të bënte për vete me idenë e shkëmbimit të territoreve të ngarkuara në BE-s për politikën e jashtme Federica Mogherinin, një liberale e majtë. Italiania dëshiron ta kurorëzojë me një projekt të madh mandatin e saj që po shkon drejt fundit e që mund të interpretohet si hap drejt pajtimit në rajon. Por në zyrën e kancelares I tremben të kundërtës. Një ndarje e plot mes shqiptarëve dhe serbëve në Kosovë nuk mund të arrihet. Çdo ndryshim kufish do të çonte në një debat të ri për ndryshime të tjera, në akte kërcënuese, armatime në rastin më të keq edhe në luftë. A është Merkel aq e fortë sa të jap fund debatit për kufin të rinj? Përgjigjen për këtë do të na jap takimi I së hënës, shkruan Die Welt. Ndërkohë presidenti I Kosovës Hashim Thaçi deklaroi përpara samitit se nuk mund të ketë dialog apo negociata pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Muhamet Veli, direkt nga Berlini, faleminderit për informacionet që përcollën në studio. Ky është Top Channel. Arta Marku dorëzoi kandidaturën për krye prokurore të përgjithshme. Krye prokuroria përgjithshme e përkohshme është e katërta ndër njerëzit e drejtësisë që kanë kandiduar për këtë post, të cilin ajo e mban që prej dhjetorit 2017. Marku do përballet në këtë garë me 3 rivalët e saj që shpallën kandidimin më herët. Krye prokurori Arta Marku dorëzoi pranë Këshillit të Lartë të Prokurorisë kandidaturën për postin e prokurorit përgjithshëm. Ajo është e katërta kandidaturë që ka dorëzuar CV-n e saj pranë KLP-s për postin e kryeprokurorit përgjithshëm. Kandidatet e tjerë që konkurrojnë për kreun e akuzës janë Fatjona Memçaj, e cila është prokurore e apelit në Tiranë, Olsion Çela, prokuror në krimet e rënda, si dhe avokati Lulzim Alushaj. Por zonja Marku duket se ka një avantazh ndaj 3 rivalëve të saj për shkak të angazhimit në krye të prokurorisë, si prokurore e përgjithshme e përkohshme dhe kalimit vettingut. Arta Marku është diplomuar për drejtësi dhe për disa vite me radhë ka qenë pjesë e një sër trajnimesh për sistemin e drejtësisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Europë. Pasi ka kryer stazhin për 2 vjet në prokurorinë e Fierit, Marku ka ushtruar funksionin si prokurore në prokurorinë e Rrethit Gjyqësor Shkodër për 15 vjet. Gjatë karrierës së saj janë besuar disa detyra të rëndësishme në sistemin e drejtësisë. Për 7 vjet ka qenë drejtuese e njësisë së përbashkët hetimore për krimin ekonomik dhe korrupsionin në prokurorinë e Rrethit Shkodër, si dhe zëvendës drejtuese prokurorisë së Rrethit Gjyqësor Shkodër. Marku në vetting rezultoi si figurë e pastër. Ajo nuk ka ndonjë kontakt të përshtatshëm me persona të përfshirë në krimin e organizuar. Deri më tani në punën e saj, kryeprokuroria ka patur një mbështetje të fortë ndërkombëtare, veçanërisht të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Aleatët e Partisë Demokratike janë bërë bashkë në një nisëm që kërkon çtensionim të situatës politike. Nisma e tyre e ka edhe mbështetjen e Bashës. Të vegjëlit e koalicionit të opozitës kërkojnë që Rama dhe Basha të flasin dhe gjenë zgjidhje për krizën. Gjithashtu kërkojnë edhe angazhimin e presidentit Meta. Partitë e vogla po tentojnë të ulin sërish përballë njëri tjetrit Edi Ramën dhe Lulzim Bashën, për t'i dhënë vendit një zgjidhje jo vetëm politike, por edhe kushtetuese, përmes një tryeze të thirrur nga presidenti Meta. Përfaqësuesit e forcave politike, pozit dhe opozit duhet ulen së bashku për gjetur një zgjidhje. Unë nuk mendoj që ne përcaktojmë kush është kryetari i Partisë Socialiste. Ne kemi qëndrim raport me kryeministin. Peshën e mëkateve brenda një subjekti politik e gjykon subjekti politik. Peshën e mëkateve në raport me kryeministin gjykon dhe opozita dhe opinioni publik. Dhe mëkati i tij si kryeminist është i ditur. Lulzim Basha është shprehur publikisht se nuk do të ulet më me Edi Ramën në dialog, por aleatët besojnë se edhe kryedemokrati do të pranojë të bëhet pjesë e zgjidhjes pasi në tryezë Edi Ramës do i duhet të ulet si kryetari i Partisë Socialiste. Nuk do të dialogojnë me Ramën si kryeministër, por në çdo tryezë që ne jemi të barabartë si forca politike, nuk ka asnjë lloj pengese dhe kjo besoj do të jetë edhe vendimi i gjithë opozitës bashkëore.
Vetë Kryedemokrati ase pohoi dhe ase mohoi mundësinë e uljes në një tryezë me Edi Ramën. Koalicioni opozitar po vepron me bashkëpunim, mirëkuptim dhe sinergji të plot për të ecur përpara. Dhe kushti pa diskutueshëm për këtë mbetet largimi i Edi Ramës nga qeveria dhe një qeveri tranzitore që do të plotësoj kushtet për cilat do të keni më shumë informacion në ditët në vijim. 5 aleatët historik të Bashës dolën me një platformë me 12 pika, ku kërkohet prekja e kushtetutës, ku të përcaktohet një dispozitë tranzitore për krijimin e një qeverie kujdestare 6 muaj përpara zgjedhjeve, votim të presidentit nga populli, kufizimi i mandatit të kryeministrit dhe deputetëve, për të cilët duhet të jetë i detyrueshëm testi i drogës dhe krijimi i dhoma, senat dhe dhomë të përfaqësuesve. Janë disa nga pikat më të forta të marrëveshjes kushtetuese të ofruara Partitë e Vogla. Një ndër pikat ku nuk ka dakordsi me demokratët është ndryshimi i sistemit zgjedhor me lista të hapura. Kjo është një pika cilat ne kemi një lloj debati me Partinë Demokratike. Kjo është një tezë e hapur, s'ka për ta thënë njëri kurrë, kjo diskutohet për ditë në parlament. Ne ligj që është sot nuk e duam. Të martën aleatët e Bashës do i kërkojnë presidentit të thërras tryezën e partive, e cila pritet të thesë të re zhvillimeve politike në vend. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. 2 kushërinj u vranë në një përleshje me armë në Laç. Policia po kërkon 3 persona për vrasjen e Mikel dhe Jani Jushit, të cilët nuk u mbjetuan plagëve me armë zjarri dhe humbën jetën sapo mbërritën në një spital këtu në Tiranë. Një grindje mes tyre dhe 2 vëllezërve që po kërkohen nga policia së bashku me një kushuri të tyre rezultoi fatale për të rinjt. Një konflikt mes 2 grupe të rinj në qytetin e Laçit ka rritur dhe në përdorimin e armëve, ku përpasoj kanë mbetur të vdekur 2 persona, shtetasit Mikel Jushi, 35 vjeç, dhe Jani Jushi, 30 vjeç. Ata, për shkak të plagëve të marra, kanë dëruar jetë në spital. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 20:15 në lagjën numër 1 në qytetin e Laçit, në afërsi të një lokali. Plumbat, sipas dëshmitarëve, i kanë kapur disa herë në trup kushërinjt Mikel dhe Jani Jushin, ndërsa përpiqeshin t'i largoheshin autorëve. Ata janë transportuar drejt Tiranës për mjekim, por si pasojë e plagëve të marra, kanë dëruar jetë në spital. Burime nga ana e policisë bëjnë me dije se autorët e dyshuar të kësaj ngjarje janë shtetasit Markel John Bushi, 25 vjeç, Vincenz Bushi, si dhe shtetasi me inicialet MB, 23 vjeç, të lindur e banues në Kurbin. 2 prej këtyre shtetasve janë vëllezër, ndërsa autori i treti dyshuar i kësaj ngjarje është kushëri i tyre. Policia ka ngritur pika kontrolli në të gjitha rrugët që lidhen me qytetin e Laçit, si dhe disa pika kontrolli në akset rrugore kryesore. Me mbështetjen e FNSH-s janë kryer njësër kontrollësh në disa banesa e vendet të dyshuara, ku mund të ishin fshehur autoret, si dhe janë shoqëruar në komisariatin e policisë 23 persona, të cilët u pyetën në lidhje me ngjarjen. Policia Kurbinit vijon kontrollet në të gjithë zonën për kapjen dhe vendosjen para drejtësisë të autorëve të kësaj ngjarje të ndodhur mbrëmjen e djeshme në qytetin e Laçit. Gjykata la sot në Burg 2 të arrestuarit si të dyshuar për vrasjen e vëllezërve Balili, ndërkohë që në kërkim është i dyshuari kryesor për këtë vrasje, Ibrahim Lici. Gjykata e shkallës së parë në Shkodër ka lënë në Burg 2 persona të arrestuar si të dyshuar për ekzekutimin e vëllezërve Bilali më 30 mars. Arsen Stojku dhe Mislim Rama akuzohen se në bashkëpunim me Ibrahim Licin, që është në kërkim, kanë vrarë Astrid dhe Ibrahim Bilali në lagjen Kiras. Në gjykatë, 2 të arrestuarit mohuan çdo akuzë, por sipas burimeve nga grupi hetimor, gjurmët e tyre janë gjetur në automjetin të cilit ju vu zjarri, pak metra larg vendit të krimit. Ndërhyrja e zjarrfiksëve bëri të mundur që mjeti të mos shkrumbojë totalisht. Pas akteve të ekspertizës rezulton se 2 të arrestuarit e kanë modifikuar automjetin me të cilin u krye vrasja, duke i ndryshuar ngjyrën, por këto akuza 2 të ndaluarit nuk i pranuan. Përveç mjetit të djegur është sekuestruar dhe një makinë tjetër tip Golf e marrë me qera në vaun e Dejës, pak ditë para vrasjes. Me këtë mjet, sipas prokurorisë, autorët janë larguar drejt Durrësit, një ditë pas vrasjes së 2 fisht.
Zyrtarisht policia nuk jep detaje, por mësohet se vrasja e tipit mafioz po hetohet si një ekzekutim për hakmarrje, pjesë e luftës së nisur mes dy fiseve të njohura në botën e krimit në Shkodër. Viktimat kanë lidhje me një tjetër vrasje të ndodhur pak kohë më parë në këtë qytet. Astrid Bilali është babaja e Asmer Bilalit, një antar i dyshuar i bandës Bajri, i cili mendohej se ishte shënjestra e vërtetë e atentatit, ku mbeti i vrarë disa muaj më parë Arjan Ferracaku. Bastet vazhdojnë. Ndiqni rrëfimin e një të riu që tregon se si hedh loto me telefon. Shqiptarët vazhdojnë të vendosin loto, edhe pse një gjë e tillë është ndaluar me ligj që prej 1 janarit. Ky është Andi. Ai ka qenë frekuentues i rregullt i lojrave të fatit. I riu nga Elbasani thotë se pavarësisht se pikat e bastet ulen qepenat, kjo gjë nuk e ka ndaluar atë të luajë bixhoz. Hoqën për dikë që e kishe me dëmendit losë, se ai që ka për losë është ideja që do vazhdoj, do ta gjej gjithmonë mundësinë. Po në realitet unë s'besoj që ndryshon në gjë, sepse janë po të njëjtat njerëz, po të njëjtat pika loto, po të njëjtat baste që funksionojnë akoma. Po besoj që tash i kanë dhe më kollaj se s'pagojnë as tatim as licencë. Po si vendoset një loto sot? Mjafton të marrësh në telefon personin i cili është i regjistruar në një kompani të huaj bastesh. Ore, do veshin loto, se jam në Tiranë unë edhe kur të vinë në Elbasan të jap lekët pastaj. Kam fiksim që Manchester City dhe unë kampionatin. Do t'i veshja 10.000 lekë ti, njësh, edhe atë biletën do më shosh qik pastaj. Duket se parat qarkullojnë në mirëbesim dhe bileta e ndeshjes tashmë është një foto nga sistemi i kompanisë, e cila qarkullon në rrjetet sociale si dëshmi për lojtarin dhe bastvënësin. Më ka dërguar me anë screenshotit në WhatsApp. Kjo është edhe bileta jonë. Ujvara e Sotirës në Gramsh është një perle natyrës. Për të shkuar deri atje mungon rruga. Ky fakt e ka shpëtuar ujvarën nga shkatrimi, por tashmë duket se ka ardhur koha që edhe turistët të shkojnë më lehtë në mënyrë të organizuar atje, ndaj kërkohen investime. Ujvara e Sotirës mbetet një nga destinacionet më të bukura turistike, jo vetëm të Gramshit, por të gjithë vendit. Ujvara ndodhet rreth malit të Tomorit me 2 rrjedha të mëdha ujë të cilat burojnë nga shkëmbi. Ujvara e Sotirës u promovua vetëm pak vite më parë dhe tashmë është ndruar në një prej destinacioneve më të frekuentuara të turizmit malor. Ajo ka mahnitur vizitorët e shumt. Gramshi është sot një qytet turistik duke filluar me liçenin e bukur, me kanionin e Oltës, me ujvarën e Sotirës dhe shumë vende të tjera. Është një ndër ujvaret më të bukura që kam parë në jetën time. Përgëzoj gjithë këta banorët këtu që mirëmbajnë, është shumë pastër, ka rregull dhe nuk ka ndërtime që abuzojnë panoramën e kësaj ujvare. Unë kam ardhur nga Italia për të më nda quaj pa frikë një nga perlat e kësaj zone. Kisha herën parë që vija në ujvarën e Sotirës, kisha dëgjuar shumë, kisha një kurreshti të jashtëzakonshme se fotot gjithmonë kanë premtuar për një vend perl. Ishte edhe më bukur nga ajo që unë kam parë tek fotot, ka qenë një nga ditët më të bukura në natyrë. Edhe pse ndodhet 20 kilometra nga Gramshi, infrastruktura lë për të dëshiruar, por ndoshta ky është dhe shkaku që ambienti këtu është i pastër dhe natyra fal mrekulli. Por për ta shndruar në një destinacion masivisht të frekuentueshëm, nevojitet ndërhyrje në infrastrukturë. Nuk janë të pakta vendet që mund të vizitohen në Gramsh, duke u ndalur tek liçeni i Banjës, kanionet e Holtës, ujvara dhe shpella e Kabashit, liçeni i Zi e të tjerë. Një zonë e pëlqyer për turizëm është edhe Laguna e Nartës. Sipërfaqja prej 42 km2 është kthyer në shtëpinë e përhershme të flamingove që nuk po shtektojnë më. Laguna e Nartës, me një sipërfaqe prej 42 km2, është dhe një nga lagunat më të rëndësishme në vendin tonë. Prej disa vitesh, pasi hyri në fuqi moratoriumi i gjuetis, janë shtuar edhe shumë shpend të cilët tashmë e kanë këtë lagun habitatin e tyre, si flamingot, pelikani, rosat e egra e të tjerë. Duke e bërë këtë zonë një atraksion turizmi jo vetëm për bukurinë natyrore që ofron, por edhe këta shpend që zbukurojnë ujrat e kësaj lagune. Ka shtim jo vetëm të flamingove, po shumë llojshmëri zojsh dimërus ujor në lagunën e Nartës. Dhe kemi numëruar rreth 6.000 flamingo. Kemi qafkën e bardhë vogël, kemi qafkën e bardhë madhe, kemi pelikanin kaçurel, që kemi numëruar nga 10 deri në 20 pelikan kaçurel këtu në lagunë. Janë rreth 34 lloj shpendësh ujor dimërus janë numëruar këtë vit në lagunën e Nartës. Dhe janë rreth 1.700 individ.
Flamingot janë kthyer në banor të përhershëm të lagunës së Nartës dhe sipas specialistëve këta zogjë nuk vështektojnë më. Përveç bukurisë së zonës apo kishës së Shënmërisë dhe ishullit të Zvërnecit, flamingot me qëndrimin e tyre unik me një këmbë janë një arsye më shumë për të vizituar këtë pjesë të bukur të Shqipërisë. Në Spanjë arriti të ndalet vala e populizmit që ngritën forcat e ekstremit të djathtë politik. Të majtët arritën të triumfojnë ndaj konservatorëve, ndërsa ekstremi djathtë u rikthye në parlament për herë të parë që prej sundimit ushtarak të general Francos në vitin 1970. Ekstremi djathtë spanjoll hyri në parlament për të parën herë që prej sundimit ushtarak të Francisco Francos në vitet 70, megjithatë Spanja arriti ta frenonte një dallgë masive populiste. Partitë e majta triumfuan mbi ato të kampit konservator, Partinë Popullore, Ciudadanos dhe Vox. Duke u lëshuar mbi ata që i quante tradhtar të Spanjës dhe burracak, Santiago Abascal arriti ta ripërtërinte ekstremin e djathtë, të marginalizuar prej dekadash në skajet e politikës vendase. Por partia e tij Vox sërish u rendite pesta në zgjedhjet e së dielës, larg pritshmërive të simpatizantëve të saj, të cilët nuk e fshehën zhgënjimin. Mendova se për Voxin do të votonin më shumë njerëz. Kështu kisha dëgjuar dhe këtë kisha parë edhe në rrjetet sociale në për gazeta. Ndaj jam shumë e zgënjur. Megjithatë disa vende i kemi, është diçka dhe kjo. Shpresoj që në të ardhmen të vazhdojmë rritjen si forcë politike. Fituesit e qartë të zgjedhjeve të treta brenda 4 viteve në Spanjë ishin socialistët. Por me 29% e votave të siguruara një ditë më parë, partia e kryeministrit Pedro Sánchez nuk e krijon dot e vetme qeverinë. Ndaj do t'i duhet të kërkoj bashkëpunimin ose të Podemosit të qendrës së majtë dhe partive rajonale, ose t'i drejtohet qendrës së djathtë. Në fjalimin e tij të fitores, Sánchez tha se sfidat më të mëdha me të cilat përballet partia e tij janë lufta kundër pabarazisë dhe frenimi i korrupsionit. Megjithatë, ai foli edhe për një mesazh. Spanjollët i dërguan Europës dhe botës një mesazh të qartë, se është e mundur të fitohet mbi reaksionin, autoritarizmin dhe regresin përmes propozimeve progresive. Mosmarrveshjet mbi përpjekjet për pavarësi të rajonit katalan bën që Sánchez, si kreu i një qeverie minorance, të mos e kalonte dot buxhetin në parlament e kjo solli zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Pas